a little bit of JoJo Dancer, a little bit of thoughts of mine coming out the mind of this midnight rambler. I can't wait till these tunes of mine get me out of this local jam. Get up on that big stage now, show the world just who the heck I am. Ever think that if it all goes right, you got something that could change your life? Use that moment just to show your light. Everything is gonna be alright, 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 right, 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 right. Crashing through the sky, alright. I'm screaming till the stars collide. I'm telling everybody, that's right. We all got the spark, we all got the spark. Sa po ndoqëm reklamën e Star Festit, ishte më të vërtet bukur, që është ato fëmi të kësa vraponin pas ati Star Fest. Unë këto pran vetës kam edhe koreografin, Musa Hoxhën, a i cili popunon mësë shumëti, ditë e natë, dhe rësat filloj ashtu si duhet edhe audicionet edhe emisionet e Star Festit. Për shëndetje, mirë se erdhe në televizionin të uta, tani një ambient tjetër. Si po shkon puna me Star Festin? Për shëndetje dhe juve, faleminderit për ftesën. Për së pari të them që nuk jam unë që punoj më së shumti, kështu që ne të gjithë punojmë, normal dikujt i takojmë pak më shumë, dikujt pak më pak, por gjithsesi jemi të në punë. Sa i përket Star Festit, unë për herë të parë kam qenë të falenderoj Ali Xhixhelit për reklamën që sapo e pam, sapo e ndjekëm, gjithashtu edhe punën e palodhët të Robert Jankovic, me cilën ka bërë 3 ditë kësaj reklame. Se për këtë Star Festit ishtë gjithë gjithë në regullë dhe aktivitetit i vazhdojnë. Ne për gjithë ditë kemi pra fëmi të rinjë që të registrojnë në Star Fest dhe arsyja të që të jemi duke bërë këtë program ishtë që të lemërën pra dhe fëmijet mërgjësisht për Star Festin. Ne kemi folur dhe një emision më përpara për Star Festin, dërisa fëmi, dërisa talenta janë paraqitur dhe tani që flasim. Mund të them kështu që në grupe, duke marë parasysh numrin e fëmijëve, janë përmi 100 fëmijë, por duke shikuar kështu, ato janë në grupe dhe individ. Pra, masia ose numri i fëmijëve janë rreth 100, që ishtë një numër shumë i madh, që mund të andajmë në grupe dhe në individ, por shpresojmë që të kemi edhe më shumë me qenë se Star Festi ka arritë atë, mund të them, kulminacioni me qenë se ishte edhe hera parë e cila zhvillohet diçka e re në një qytetin tonë. Ne kemi pasur në plan që me Star Fest të vazhdojmë edhe në qytetin e Shkodrës, por me qenë se nuk e kemi pritur kaq numër të madh të fëmijëve, të cilët janë paraqitur, atëherë kemi ndalë atë aktivitet. Nuk e kemi pa të arsyshëm, por zot thot që vitin tjetër të shkojmë në qytetin e Shkodrës dhe më gjerë. Atëherë kjo do të thot që ne kemi shumë fëmijë të talentuar, që po provojnë të shfaqin ato talentet e tyre në këtë emision. Në cilat kategori janë më së shumti të interesuar, të paraqitur? Më së shumti janë të paraqitur në kategorinë e këndimit. Të thënë vërtetën që janë të talentuar, me qenë se e the, sepse rastësisht ato 2-3 personet të cëtë une i kam pytur hajtë ju shofë se, ose hajtë të shofë se që keni i barë, ose hajtë të shofë se si këndoni, më të kërëzër dretë mu më shpërshilë shtati, si shkishën thënë ta, shkishën që nuk e kishë apirë të kur që, ndoshta me ato, një ose dy të cëtët i kam pytur, do dali me të vërtet dyshka të mirë. Nuk e di se që kam ndodhë me ato 7-10, po 8-10 të tjerë, të dhe të personet të tjerë të cëtë kam e këndu, kam e valzu edhe kam e aktru, por shpresoj që kam e qenë një show i vërtet televiziv. Në regull, atëherë gjithë fëmijët duan din ku do të paraqiten, ku do të vinë, përveç numrave dhe kontakteve të parë, dje që i kanë bërë me jua, po dhe me nesit televizion. Ku do të paraqiten ato, ku do të vinë të mbajnë ushtrimet, ku do të paraqiten, do të thëtë këto janë ato që më të shumë të duan din fëmijët, tani. Ne, më në them, në reklamimin e partë të Star Festit, ne kemi shku në për shkolla, në për shkolla të ndryshme të Ulqinit, dhe kemi për reklamën e Star Festit, normal dhe televizionit të UTA ka jape reklamën, dhe ne kemi lënë në numër telefonit, ku mund të paraqiten, pra akoma paraqitja është
është hapur, është aktive dhe mund të paraqiten, me qenë se Starfesti duhet të ishte mbyllur me datë 20 janar, por pushimi dimëror i fëmijëve i ka bërë ato që ato na ka bërë neve që ta zgjasim Starfestin, sepse vetë fëmijët kanë kërku që të zgjatet kjo për shkak të ato ishin në përpushime dhe kanë pas qef që të paraqiten dhe të normalisht të punojnë për Starfest. Kështu që ne kjo është një ndër arsyet, arsyet tjetër ishte edhe pak edhe vendi se ku në bëhet Starfesti. Normal që përgatit tona për Starfestet nuk janë të vogla, janë të mdhaja, kështu që neve pak në duhen punë, por gjithësi ne kemi shtyrë Starfestin, këto janë për ato rrethanat, por normal që ne do të lajmërojmë së shpejti fëmijët e tanë, gjithë të cilin me anë të numrit telefonit, se kur të vinë dhe kur të paraqiten për Starfest. Atëherë që po punohet për Starfest, veç është duke u parë, do thotë shihet, ato fëmijët cilët janë në reklama janë gjithë në rolin e tyre, dikush këndon, dikush aktron, dikush kërcen, do thotë, por është duke u punuar edhe më. Ne kemi disa detaje, ato yjet, logon e Starfestit, kemi, do të zbulojmë pak se si do të votohen. Normal juria do të përbëhet nga 5 persona, tash unë s'po i them se kush është juri, sigurisht do të jetë me ato butonat apo me anë të pikave. Kjo është një pikpyetje që do ta lëm si surprizë. Gjithashtu sa i përket punës së Starfestit, ne jemi duke punuar për skenografi, kemi ndonjë një skenografi shumë të bukur, normal punën ndriçimit dhe reklamave të ndryshme për sponsorët tanë, të cilët sigurisht kanë qenë gjatë emisionit, kështu që do të jetë një spektakël, mund të them, i vërtet, ku normal përpos fëmijët, shokët, shoqet, prindrit, do të kenë mundësinë edhe ta shohin edhe programin live, kush nuk mund të apërcjet live, normal ka me apërcjet në televizionin të UTA, ku do të jepet sigurisht një afë pas. Atëherë, që t'i motivojmë edhe fëmijët pak, dihet që ai fundi që do të fitoj, do të ketë edhe shpërblime. Ne këto do t'i lëjmë pak surprizë, ndoshta nuk do t'i shpalosim gjitha, por dihet që do t'jetë edhe një motivim, apo jo? Sigurisht që tani çmimet e atyre kërësorve të cilët do fitojnë, pra çmimet e para, sigurisht kanë pas çmimet të ndryshme, sigurisht që ne kemi përgatitur çmimet të bukra për to, por nuk ja vlen tani ta tregojmë se çka është çmimi, sepse më mirë të sqarojmë gjatë emisionit se çka do të qenë dhe kush do të jenë sponsorët e këtij emisionit. Edhe diçka do të thotë, moshën ne kemi cekur që nuk do ta vendosim nga cila deri në cilën, do thotë është deri në moshën 15 vjeçare, por cila është mosha më e vogël që është paraqitur deri tani në Starfest? Duket që është mosha 5. Mosha 5 është mosha më e vogël dhe unë me zi shpres të shofë atë vajtë që është 5 vjeçare. Në cilën kategori e kemi? Në kategorin e këndimit. Në kategorin e këndimit, me zi që të shofë në skenë se ajo që ka dhe interpretoj. Por gjithësi, une i them edhe njërë që fëmive të lëqinit dhe me gjërë nëmarë që edhe krajës edhe tuzit, me që se kemi të pareqitur edhe nga gjithë këto komunat tjera, mund të them që ala ishë konkursi hapur dhe mund të vazhdojnë të paraqiten dhe ne normal i me i presim atë. Atyr, ne nuk do të flasim më gjërë ndoshta, nuk do të shpalosim më shumë detaje, këto janë ato se si po vazhdojnë Starfesti gjdo ditë punoj, dheri sa të filojmë edhe me emisionet që të shihet. Kjo është ajo puna më madhe ndoshta, që tani nuk po shihet, për kur të dali diçka në skenë, normal, ndoshta nuk duket shumë e madhe tani, por sigurisht që puna është shumë e madhe, sepse ishte hera parë që diçka punojmë në këtë formë, dhe nuk ishte një festival i thjesht, nuk ishte një festival shumë i thjesht, të që ne dhe tani kemi punuar, bëhet fjalë për një program televizivi që do tjetë 3 muaj ditë në do tjetë në shtëpit tonë, mund të them liris, sepse shdo shtëpi do të shikoj këtë program me që se bat fjallë edhe për fëmijët tanë. Kështu që une pres një shikoshmëri të mirë të këti programi, të këti shoj, por besoj se edhe një shoj të cilin nështë asë njërë nuk ishë bat në qitë në tonë. Unë të rëjë suksese, pun të palodhshme,
Ne përsëri kështu javë pas jave do të pyesim ku jeni, çfarë po bëni, dhe pse ndoshta ju jeni të lodhur, ne do t'ju lodhë dot më shumë. Po patjetër, ne do jemi këtu, ne pra qëllimi kryesor ka qenë kjo që t'i informoj pra të gjithë ato të cilët deri tani janë paraqitur dhe mezi shpresim pra të filloj ky program. Them edhe një herë, e kemi shtypur disa shkaqe që fëmijët vetë na kanë kërkuar, pra e thash edhe pak më parë, shkaku i të cilët është shkolla pushimi, por gjithsesi ne së shpejti, pra brenda këtyre 2-3 ditëve do të lajmërojmë për datën e saktë dhe për orën se ku dhe si do punojmë për Starfest. Për incizimin e Starfestit. Faleminderit të gjithë ata fëmijë talenta që deri tani janë paraqitur për Starfestin, mezi presin që të fillojnë, e të gjithë ata që tani e kanë parë që Starfesti do të fillojnë televizionin të UTA, mund të paraqiten, akoma janë të lirë që të shkruhen edhe të paraqiten për talentin e tyre në kategorinë e muzikës, do të thotë në vallëzim, këndim edhe në aktrim. Sukses edhe punë të mbar. Ne shihemi përsëri së bashku me emisione të tjera lidhur me Starfestin. A little bit of JoJo dancer, a little bit of thoughts of mine coming out the mind of this midnight rambler. I can't wait till these tunes of mine get me out of this local jam. Get up on that big stage now, show the world just who the heck